إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtarë, ne jemi tashmë në muajin e madhërueshëm të Ramazanit. Në muajin e agjërimit jemi duke kryer këtë detyrë madhështore të Islamit, këtë farz madhështor të cilin e ka bërë Allahu subhanahu wa taala detyrë për të gjithë besimtarët. Ishte nevojshme që në hutbën e kaluar që unë të tregoja disa rregulla të përgjithshme për njerëzit të cilët nuk njohin në lidhje me rregullat e agjërimit. Mirpo, me që kjo nuk ndodhi në hutbën e kaluar, nuk do thotë kjo që ne ta lëm fare të gjë pa shpjeguar. Për këtë arsye unë sot shkurtimisht do t'ju tregoj disa rregulla të rëndësishme të nevojshme duhet të di çdo besimtar në lidhje me agjërimin, që agjërimi i tij të jetë i saktë ashtu siç ka kërkuar Allahu subhanahu wa taala. E para gjë është çështja e detyrës së agjërimit. Kur bëhet detyra agjërimi për njeriu? Dietarët kanë treguar që agjërimi i muajit të Ramazanit bëhet detyrë për njeriu në disa kushte. Kushti i parë është kur ai mbërrin moshën e pjekurisë. Kur njeriu mbërrin në moshën e pjekurisë, bëhet detyrë për të që të agjërojë muajin e Ramazanit, sikurse bëhet detyrë për të gjitha detyrat që ka vendosur Allahu në Kur'an dhe i ka vendosur profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithe të sakta. Dhe përpara kësaj moshe, njeriu i lejohet të agjërojë ose të falet, dhe agjërimi i tij është i saktë, por ai e bën atë dhe merr shpërblim tek Allahu, dhe nëse e le nuk ka gjunaf tek Allahu subhanahu wa taala përpara moshës së pjekurisë, dhe mosha e pjekurisë me për afërsi ndryshon nga njerëzit, nuk e kalon moshën 15 vjeç. Domethënë tek disa njerëz nuk e kalon moshën 15 vjeç, por në përgjithësi rrotullohet rreth kësaj moshë mund të jetë pak më përpara se kaq. E rëndësishme është që një person i cili ka mbushur të moshë për të ka filluar lapsi të shkruaj, edhe shkruajnë sevapat e tij dhe gjunafat e tij dhe ka detyrë ndër të tjera dhe ta agjërojë muajin e Ramazanit. Gjithashtu, një prej kushteve që të bëhet detyrë agjërimi është logjika. Kjo do të thotë që ai person i cili nuk është i logjikshëm, është i çmendur, ka probleme logjike, domthonjë që nuk e kupton kur i flet, ose ka probleme të cilat domthonjë duken qartë, ai nuk e ka detyrë ta agjërojë. Dhe domthonjë normalisht duket njeriu i cili është jo i logjikshëm, nuk i bën veprime në mënyrë normale në radhë, ai nuk e ka detyrë agjërimin dhe Allahu subhanahu wa taala nuk e ka bërë atij asnjë detyre, ai konsiderohet domthonjë jashtë çdo lloj detyrimi që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Dhe argument për këto dyja është fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam, cilin ka thënë është ngritur lapsi për 3 persona. Është ngritur lapsi për atë person i cili është i çmendur derisa të vijë logjika. Domthonë ka njerëz të cilët janë të çmendur disa kohë vjen logjika. Ka disa njerëz që janë të çmendur gjatë gjithë kohës.
E rëndësishme nëse ai është shmendur gjatë gjithë kohës nuk ka detyrime, dhe nëse shmendur vetëm një farë kohë nuk ka detyrime atë kohë që nuk është në logjik. Dhe kjo ndodh në dy raste ekzistojnë mes njerëzve. Gjithashtu ka thënë, u ngrit lapsi për atij që është i shmendur derisa të vijë logjika dhe për atij që është fëmijë derisa të hyjë në moshën e pjekurisë dhe për atij që është në gjumë derisa të zgjohet nga gjumi. Kështu që njeriu i cili nuk i ka plotësuar këto dy kushte, ai nuk ka detyrim agjërimi dhe nëse i plotëson ato, bëhet detyrë për të agjërimi. Kushti i tretë është që njeriu të jetë i shëndetshëm. Kjo do të thotë që një person i cili është i smur, një person që është i smur, ai nuk e ka detyrë agjërimin e Ramazanit. Vetëm se këtu ka dallim ndërmjet dy të parave dhe këtij. Ai person që s'ka hyrë në moshë, ai nuk e ka detyrë agjërimin e Ramazanit dhe as nuk e ka detyrë ta zvendësojë. Kurse ai person i cili ka hyrë në moshë dhe është i smur, ai ka bërë detyrë ta zëvendësojë agjërimin edhe pse themi domosdoshmë që ai nuk e ka detyrë ta agjërojë sepse është i smur. Edhe smundjet dietarët e kanë ndarë në dy lloje: smundjet e përhershme dhe smundjet e përkohshme. Smundja e përkohshme është edhe smundja që zgjat pak, zgjat një farë kohe dhe shërohet njeriu prej saj. Kurse smundja e përhershme është edhe smundja për cilën njeriu ka humbur shpresën se mund të shërohet prej saj. Dhe në të dyja këto smundjet, njeriu e ka të vështirë të agjërojë ose të pamundur. Domethënë janë smundje në të cilat njeriu ka shumë të vështirë të agjërojë ose të pamundur. Nëse njeriu ka shumë të vështirë ose të vështirë të agjërojë dhe ose të pamundur në të dyja llojet e smundjeve, ai nuk e ka detyrë agjërimin dhe po qëse smundje përkohshme që ka një kohë dhe mbaron, ai pret derisa të shërohet, pastaj ai agjëron ato ditë që i kanë ikur dhe ka qenë i smur. Ndërsa nëse është smundje përhershme, atëherë detyra e tij është ai ta zëvendësojë këtë duke ushqyer çdo ditë nga një të varfër, duke i dhënë atij gjysmë savë dhe vi shpjegim më mbrapa. Dhe argumenti për çështjen e smundjes është fjala Allahu subhanahu wa taala në surën Al-Baqara, cilën thotë: "Wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra." Thotë Allahu i madhëruar, dhe ai që është i smur ose është në udhim ta agjërojë disa ditë të tjera, këtu flet Allahu i madhëruar për smundjen e përkohshme. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala ta agjërojë disa ditë tjera. Kjo tregon që ai që është smur e ka lejuar Allahu subhanahu wa taala që ai ta çeli agjërimin. Këtu bëhet fjalë për smundje e cila është e vështirë. Nuk flitet për shkak që njeriu i dhem pak fyti, edhe nga që i dhem pak fyti po e çel. Nuk ka asnjë vështirësi, thjesht i dhem pak fyti. Ose i dhem pak veshje dhe nuk ka nevojë as marr ilaç as gjë tjetër, edhe thjesht domthon ka një lloj dhimbje të lehtë, e megjithatë domthon ai shkon e çel, kjo nuk është saktë. Përkundazi këtu bëhet fjalë për smundje të cilat ai ka nevojë të pi ilaçe sepse mund të dëmtohet më keq dhe nuk shërohet, dhe ka të vështirë të marrë agjërimin sepse ka nevojë të pijë ujë, të hajë ushqim që të fuqizojë trupin e tij. Kushti tjetër që të bëhet detyrë agjërimi është që njeriu të mos jetë në udhtim. Domthonë të jetë në vendin e tij, të jetë në shtëpinë e tij. Nëse njeriu ndodhet në udhtim, ai nuk e ka detyrë të agjërojë muajin e Ramazanit. Dhe kjo është një çështje që shumica e njerëzve nuk e dinë dhe mendojnë domosdoshmë që kur shikojnë disa njerëz që mund të jenë besimtar, që ka udhëtuar diku tjetër, shikon duke ngrënë, mendon domosdoshmë që ky domosdoshmë e ka prish Ramazanin kot. Por kjo s'është saktë. Sepse njeriu mund të jetë udhëtar, edhe në udhtim kjo lejohet dhe ka lejuar Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Por duhet që besimtari kur është në udhtim edhe e çel, nuk është e pëlqyeshme që i ta çeli sut njerëzve që mos mendojnë njerëz keq për ta. Sepse njerëzit nuk e dinë, nga që njeriu nuk e ka shkruar në ball, që është udhëtar apo s'është udhëtar. Njerëzit nuk e dinë je apo si udhëtar. Për këtë arsye nuk është e hijshme që njeriu kur ka një justifikim të tillë të dalë të çelë sut njerëzve, por shkojnë në shtëpi ose në hotel ose ku ndodhet, shkojnë ta çelë atje. Domthonë tek ata njerëz të cilët e dinë që ky ka justifikim për cilën ai e çel. Pse? Për të ruajtur shenjtërinë e muajit në cilën njeriu nuk duhet ta çelë sut njerëzve, edhe pse ai ka justifikim tek Allahu subhanahu wa taala, që mos mendojnë njerëz keq për ta. Këtu flitet domethënë për çështjen e udhëtimit, dhe ky është një lehtësim i madh për Allahu subhanahu wa taala, sepse profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që udhëtimi është një pjesë e dënimit. Domethënë njeriu në udhëtim mundohet. Edhe për shkak se mundohet, Allahu subhanahu wa taala ka bërë të lloj lehtësimi për të që ai të çeli. Edhe normalisht çështja e mundimit në udhëtim është çështje relative. Disa mundohen më shumë, disa më pak, në një kohë më shumë, në një kohë më pak, varet sipas stinës së radh. Mirë, Allahu subhanahu wa taala e ka lidhur çështjen e çeljes të agjërimit në udhtim vetëm me faktin udhëtim. Pa vënë re pas se njeriu a mundohet apo nuk mundohet, edhe pse në origjinë njeriu në udhtim mundohet, por përderisa ju thonë atij lejohet, u mundua apo nuk u mundua, pa të vështirë apo jo, përderisa është në udhtim i lejohet ta çeli
Ramazanit dhe ka për detyrë ta censojë të më mbrapa. Dhe pika tjetër ka lidhje me gratë, është domethënë që të bëhet për gratë detyrë agjërimi i muajit Ramazanit, duhet që ato të mos jenë në kohën e periodave të tyre ose në kohën e lehonisë. Dhe kjo është jo vetëm domethënë që nuk duhet jenë, por ato e kanë haram ta gjojnë në këtë kohë. Këto janë pikat në përgjithësi që përmendin dietarët. Gjithashtu është një pikë tjetër për të bërë detyrë muaji i Ramazanit për njerëzit, është hyrja e muajit Ramazanit. Dhe ne kemi folur për këtë çështje në vetë, kemi folur shumë dhe kemi sqaruar dhe kam shkruar edhe libër për këtë çështje, edhe broshurën e keni aty kush do ta marrë ta lexojë. Është sqaruar mirë, domethënë në të tregohet që nuk lejohet të fillohet muaji i agjërimit pa u parë hëna, ose pa u plotësuar 30 ditët, ashtu siç është përmendur në shumë hadithe nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse një person e fillon agjërimin e tij pa u shikuar hëna, ose pa u plotësuar 30 ditët, nëse është e pamundur të shikohet hëna, ai personi ka filluar agjërimin përpara kohës së duhur dhe agjërimi i tij nuk është i saktë. Edhe nëse ai pretendon se bazohet në llogaritje ose në llogaritë astronomike, edhe sikur të përkoj hëna në një njëjtën ditë, nëse ai niyetin e tij e ka ta fillojë jo me hënë, agjërimi i tij nuk është i saktë nga ana e Islamit. Dhe agjërimi i muajit Ramazan bëhet detyrë mbasi është siguruar njeriu që ka hyrë muaji. Përpara kësaj nuk i lejohet të fillojë agjërimin dhe as të bëjë një diçka të tillë. Një prej kushteve ose shtyllave bazë të agjërimit është që njeriu të bëjë niyetin për agjërim në kohën e syfyrit, domthonë përpara se të hyjë agimi. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë në hadithin e saktë, innamal a'malu binniyat, punët janë sipas qëllimit. Domethënë nëse një person agjëron, por ai nuk ka niyet për agjërim, ai në të vërtetë nuk quhet agjërueshëm. Shembull, një person hyri agimi, nuk hëngri bukë dhe nuk piu ujë dhe nuk bëri asgjë tjetër që e prish agjërimin derisa perëndoi dielli. Por e bëri këtë gjë gjithë që bëri, e bëri në harres, ose sepse nuk kishte as ujë as ushqim me vete. Jo me niyetin që pa agjëron. Ky nuk quhet agjërueshëm, edhe pse ky ka bërë të njëjtën gjë si një person që është agjërueshëm, sepse qëllimi i tij nuk ka qenë për të agjëruar. Qëllimi i tij ka qenë po të gjej bukë ose po të gjej ujë, do pi ose do ha. Kështu që ky nuk quhet agjërues. Prandaj kursi i agjërimit është që njeriu të bëjë niyetin për këtë. Domthonë niyeti është vendosmëria dhe do të vendosi që ai do ta bëjë këtë lloj dhe për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kushti i niyetit në lidhje me agjërimin e muajit Ramazanit është që ky niyet të bëhet përpara se të hyjë agimi, ndërsa në agjërimin nafile lejohet që niyeti të bëhet ditën. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë në hadithin e saktë, kush nuk e vendos niyetin e agjërimit përpara agimit, nuk ka agjërim për ta. Domethënë kjo është për agjërimin farz. Nëse njeriu vendos për ta agjëruar farzin, por jo para agimit, ditën, agjërimi i tij nuk është i saktë. Edhe këtu bëhet përjashtim kur njeriu nuk e ka marrë vesh që ka hyrë Ramazani dhe e merr vesh ditën, atëherë atij lejohet që ta bëjë niyetin që në momentin kur e mori vesh dhe agjërimi i tij është i saktë. Përndryshe, nëse ai e di që Ramazani ka hyrë dhe ai nuk e bën niyetin për të filluar agjërimin, agjërimi i tij nuk është i saktë. Shembull për të kuptuar më thjesht këtë gjë. Shembulli i kësaj është një person në udhtim, dhe ai e di shumë mirë që në udhtim i lejohet njeriu ta çeni. Edhe para, domethënë mbasi ka hyrë agimi, ai thotë, dita thotë që ka sot e vrentur, nuk është shumë nxehtë, po sikur ta agjëroj për Ramazan në udhtim. Domethënë dhe vendos për ta agjëruar kur mbasi ka hyrë agimi, sepse ishte udhëtar dhe e kishte prish niyetin e tij të parë për ta agjëruar. Atëherë themi që niyeti i tij nuk është i saktë dhe agjërimi i tij nuk është i saktë sepse ka filluar niyetin mbasi ka hyrë agimi, duhet ta bënte niyet përpara se të hynte agimi. Kështu që njeriu, po qëse ai bën niyet që ditën e parë të Ramazanit që ai do agjëroj gjithë muajin, ky niyet mjafton për gjithë muajin, me përjashtim të atëherë kur ai e prish të niyet për shkak të ndonjë udhëtimi ose diçka tjetër, atëherë duhet ta vendosë edhe një herë që do ta agjëroj ditën vijim, që të quhet niyeti i tij i saktë. Dhe mos e filloj vendosmërinë e tij për ta agjëruar ditën, por para agimit. Kështu vetëm tonë forme agjërimit është i saktë. Shkaqet ne i përmendëm pak a shumë, po i përmendëm shkurtimisht edhe një herë, të cilat e lejojnë prishjen e agjërimit dhe çeljen në Ramazan, thash janë udhëtimi, dhe këtu bëhet fjalë për udhëtimin që është i lejuar. Nëse një person udhëton
bën një lloj udhëtimi haram, në cilin ai do shkojë në një vend për të bërë një haram, nuk i lejohet atij, domethënë që ta çelë. Nuk e ka halal çelën, sepse Allahu subhanahu wa taala lehtësimin që ka vendosur në fe, i ka vendosur për ata të cilët duan të zbatojnë ligjet e tij, jo për ata që përdorin mirësitë e Allahut për ta kundërshtuar ata. Për këtë arsye, ai person i cili udhëton një udhëtim që është haram, atij nuk i lejohet ta çelë Ramazanin. Gjithashtu ka disa grupe njerëzish të cilët përpiqen të bëjnë hile Ramazanit, siç tregohet një prej beduinëve arab, kur afrohej Ramazani thoshte do ta shpërbëj Ramazanin me udhëtime. Kështu thosh, do ta shpërbëj Ramazanin me udhëtime, do ta copzoj, do ta bëj, domthonë një ditë në dimër, një ditë në pranverë, një ditë sipas jepit. Po kjo nuk lejohet. Kjo është hile që i bëhet agjërimit të Ramazanit. Domethënë, nëse një person udhëton jo për një punë ti, po udhëton kastile vetëm për të çelur Ramazanin, kjo quhet hile dhe hile nuk janë lejuara, ai në të vërtetë i bën hile vetëm vetes vet, askujt tjetër, prandaj nuk e ka halal për të çelur Ramazanin. Nuk e ka halal. Kjo bëhet halal vetëm nëse një person ka një problem, ka një hall, ka një arsye, udhëton për arsyeën e tij, jo për të prish Ramazanin, edhe pastaj gjatë udhëtimit ai mund ta çeli, siç është lejuar në Kur'an dhe Sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Ndërsa, nëse ai udhëton kastile për prish Ramazanin, ai në të vërtetë përpiqet të bëjë hile Allahut, por i ka bërë hile vetëm vetes tij, askujt tjetër, dhe nuk e ka lejuar këtë gjë. Gjithashtu, përmendëm për personat të cilët u lejohet ta prishin agjërimin, është edhe i smuri ose plaku ose gruaja plak e thyer në moshë të cilët e kanë të vështirë agjërimin për arsye të moshës së thyer dhe smundjes që mund të kenë. Dhe kjo lloj gjë është transmetuar, domethënë në argumente të sakta transmetohet që Enes radhiyallahu anhu kur u bë shumë i vjetër në moshë, ka kaluar Enesin 100 vjet. Vit 1 apo 2 vjet rresht ka ushqyer në vend të agjërimit sepse nuk ka gjë ndonjë nga që kishte moshë shumë të madhe. Gjithashtu këtë gjë ka treguar Ibn Abbasi radhiyallahu anhu, ka thënë që personi që është domthonë i thyer në moshë ose gruaja që është e thyer në moshë, të cilët nuk kanë mundësi ta agjërojnë, ata mund të ushqejnë për çdo ditë agjërimi nga një të varfër. Dhe këtë transmeton Imam Buhariu, dhe ky lloj agjërimi dhe ky lloj ushqimi bëhet fjalë që të ushqej gjysmë sa'u. Edhe sa'u në gjuhën arabe është një njësi matëse, që nuk është me kilogram, por është njësi matëse. Siç kemi ne domethënë vënë këto litrin, po vetëm se litri përdoret për lëngje, kurse kjo lloj njësie matëse që quhet kejl, i thonë në arabisht, dhe kjo që është sa'a, kjo është për gjëra të ngurta, siç janë ushqimet, gruri, mielli, me radhë gjëra të tjera. Dhe masa e saj është 4 duar të mëdha si duart e mia, shembull, 4 duar, do i mbet të duart bash, 4 të tilla është një sa. Edhe ky sa do na duan në fund fare kur të japim zakatin e fitrit, sepse kaq është sasia e zakatit e fitrit, nuk është me kilogram. Nuk e ka përcaktuar profeti sallallahu alajhi wasallam me kilogram. Edhe përcaktimi i saj me kilogram është gabim nga ana fetare. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka përcaktuar me sa, dhe sa është 4 duar. Dhe 4 duar miell nuk janë barabartë me 4 duar oriz. 4 duar oriz mund të shkojnë gati 2 kg kusur, kurse 4 duar miell mund të shkojnë 1 kg e pak. Kështu që nuk janë njësoj. Kështu që përcaktimi i kësaj me kile në të vërtetë e çon domethënë në një lloj luhatjeje sasinë e duhur të cilën e ka përcaktuar profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe ajo që ne intereson këtu është një njeriu ushqen për çdo ditë, nëse është i smur, gjysmë sa, domethënë 2 duar gjithsej. Nëse sa është 4 duar, 2 duar me ushqim. Domethënë nëse është miell, shembull, ne kemi matur miellin, i bie 2 duar për afërsisht 600 gram. Kurse me oriz ka peshë tjetër. 600 gram i bie për çdo ditë, t'ia japi një të varfri. Për çdo ditë agjërim mund t'i japi një të varfër ose shumë të varfërve, domethënë nëse Ramazani 29 ditë, atë 29 shumëzohet me 600 gram, nëse është 30 ditë i bie gati 18 kg, domethënë që t'i japi një të varfri dhe me anë kësaj shlyhen njeriu që nuk ka mundësi ta agjërojë. Gjithashtu, edhe gruaja, siç e përmendëm, e cila është në kohën e periudhës ose në kohën e lehonis, mbas lindjes, ajo nuk e ka detyrë agjërimin e Ramazan, madje nuk i lejohet ta agjërojë në këtë kohë dhe duhet ta zvendçojë këtë ditë në kohën kur të jetë e pastër. Gjithashtu i lejohet që mos agjërojë gruas e cila është në kohën e shtatzanisë dhe gruas e cila jep fëmijës së saj gjë. Lejohet për këto gra që janë në kohën e shtatzanisë ose japin gjë fëmijëve të mos agjërojnë nëse ato e kanë të vështirë agjërimin. Sepse nuk janë gratë njësoj, ka disa për ty që kanë të lehtë, disa që kanë të vështirë, ato të cilët e kanë të vështirë agjërimin, u lejohet
ta çelin agjërimin në të dy këto rastet, edhe nëse ato e çelin, detyra e tyre është ato të ushqejnë për çdo ditë, të ushqejnë për çdo ditë nga një të varfër me këto lloj sasie që tham gjysmë sau, që janë 2 duar të bashkuara, 2 duar me ushqim, qoftë ky ushqim miell ose oriz, ose makarona, ose fasule, edhe gjëra të tilla të ngjashme, të cilat janë ushqime bazë për njerëzit. Në këtë lloj forme, domethënë plotësohet, këto janë parapërsisht ato njerëz të cilët e kanë të lejuar që ta prishin agjërimin në Ramazan, përveç tyre të tjerë që kanë detyrë ta agjërojnë atë në çdo vend sipas asaj që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala dhe dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Një prej çështjeve të rëndësishme që ka lidhje me agjërimin është kush janë ato gjëra të cilat e prishin agjërimin. Agjërimi i Ramazanit është njeriu të ndalohet nga disa gjëra. Dhe nëse ai nuk ndalohet prej tyre, atëherë agjërimi i tij quhet i prishur. Këto gjëra janë, e para është ngrëna, e dyta është e pira. Domethënë nuk i lejohet njeriu në Ramazan të hajë dhe as të pijë asgjë. Dhe këtë ka përmendur Allah subhanahu wa taala në Kur'an ku thotë: "Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-fajr, thumma atimu as-siyama ila al-layl." Hani dhe pini derisa të dallohet fija e bardhë nga fija e zezë në agim, dhe pastaj thotë mbajeni agjërimin, do ndaloni nga ngrënia nga pira derisa të vinë nata. Derisa të vinë nata. Kjo tregon që ngrënia dhe pirja janë bazën të çështjes, nuk lejohet ha kush ha dhe pi gjatë Ramazanit, ditën e Ramazanit, në mbasi ka hyrë agimi dhe ha ose pi përpara se të perëndojë dielli, ai është gjunafçar. Madje është treguar në një hadith që profeti sallallahu alajhi wasallam ka parë disa njerëz të cilët në varr u aprisnin buzët me gërshër. Edhe i ka thënë Xhibrilit alayhi salatu wasalam, kush janë këta o i dërguar i Allahut? Tha, këta janë ata persona të cilët e prishin agjërimin përpara se të perëndojë dielli. Këta janë ata njerëz të cilët e prishin agjërimin përpara se të perëndojë dielli. Edhe kjo tregon domosdoshmë që kjo është gjë e rëndë, madje në prish agjërimin normalisht nuk zvendçohet. Nuk zvendçohet me asgjë. Zvendçohet vetëm me tope. Nëse një person me dashje ha ose pi gjatë ditës së Ramazanit, pa pasur asnjë për justifikime të kaluara, ai nuk e zvendçon këtë ditë sikur ta agjëroi gjithë jetën e tij. Kjo zvendçohet vetëm duke bërë tobe tek Allahu subhanahu wa taala. Në një kohë që për disa persona të tjerë profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar një lloj zvendësimi, një lloj shlyerje nëse ai bën të gabimi, ndërsa në këtë rast jo. Gjithashtu një prej shkaqeve që e prishin agjërimin janë marrëdhëniet intime ndërmjet burrit dhe gruas. Këto janë të ndaluara gjatë ditës së Ramazanit, nuk i lejohet personit dhe çdo lloj mënyre tjetër në të cilën njeriu bëhet xhunub me dashje, kjo lloj gjë bëhet shkak për prishjen e Ramazanit. Edhe këtu përjashtohet vetëm rasti kur njeriu ndodhet në gjumë dhe bëhet xhunub në gjumë, vetëm kjo lloj gjëje është ajo që domethënë nuk merr gjunaf dhe as nuk i prishet agjërimi. Gjithashtu, një prej gjërave që prishin agjërimin është duhani. Kur themi duhani, nuk kemi për qëllim që duhani është halal. Duhani është haram dhe është nga gjërat më të pista që mund të ekzistojnë në dynja. Është nga gjërat më të pista që mund të ekzistojnë në dynja, të cilat njeriu i fut në gojën e tij. Dhe vallahi është çudi e vërtet se si domodin ka arritur shejtani ta bindi njeriu që ta fusi këtë lloj pislliku në gojë, vallahi kjo është çudi e çuditërave. Dhe nuk dihen historikun e njerëzimit që njerëzit kanë përdorur duan siç përdorin sot. Domodin mendo pak sikur të vinte një dikur, domodin një person që ka jetuar para disa shekujve të shikonte rob me duhan në gojë, do çuditë çfarë janë këta. E megjithatë domodin, ky edhe pse është i pisë, është i keq me radhë, ne po e përmendim këtu jo sepse domodin ai lejohet, nuk lejohet, por për treguar që mbi faktin që është i pisë dhe i keq, ai person i cili e përdor të gjatë ditës Ramazanit, ai person e ka prishur agjërimin e tij. Normalisht nuk lejohet gjithashtu dhe kur njeriu çel Ramazan, domethënë nuk është e hijshme që njeriu ta agjërojë tërë ditën, pastaj kur ta çeli duke pi duhan. Domethënë ti tërë ditën ndete duke urrit nga haramat, edhe rujtë gojën tonë nuk futen të asgjë, pastaj kur ta çelësh me atë lloj pislliku, për të cilit mundohen besimtarët, mundohen me lajket dhe nuk ta afrohen me lajket,
edhe normalisht domodin që ti nuk merr sevap ato, po merr gjunafe. Domodin çel agjërimin në Ramazan duke marrë gjunafe. Gjithashtu një për shkaqe që e prish agjërimin është dalja nga feja islame. Nëse një person thot një fjalë e cila e nxjerr nga feja islame ose bën një vepër që e nxjerr nga feja islame, automatikisht atij i është prishur agjërimi dhe janë fshirë të gjitha punët e mira nëse ai domethënë ka bërë të gjë me vetdi dhe e di se çfarë bën dhe nuk ka domethënë ndonjë lloj justifikimi tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu një çështje që është çështje bashkëkohore që diskutohet sot janë çështja e gjilpërave dhe pyesin shumë herë vëllezër musliman, a e prish gjilpëra agjërimin apo jo? Dietarët bashkëkohor kanë pas disa kontradikte në këtë çështje dhe mendojnë se mendimi më i përafërt dhe më i saktë në këtë çështje është që gjilpëra dietarët kanë ndërë dy lloje. Gjilpëra ushqyese dhe gjilpëra jo ushqyese. Edhe kanë për qëllim me gjilpërat ushqyese ato gjilpëra të cilat e fuqizojnë trupin e njeriu, siç janë për shembull serumet. Nëse njeriu merr një serum, është njësoj sikur ka ngrënë ushqim. Në këtë lloj rasti themi që ky person e ka prishur agjërimin. Mbas ai mund të jetë justifikuar në aspektin që është i smur. Por nëse një person i smur dëshon ta mbajë agjërimin, atëherë nëse ai merr serum, ai aty prish agjërimi, edhe pse themi që ai është justifikuar, mund ta çeli dhe me vetdi të plot, edhe nuk ka problem, por nëse ai dëshon ta mbajë, ta di se serumi, domethënë serumi ja prish agjërimin dhe nuk quhet agjërimi i tij saktë nëse ai merr serum. Ndërsa, nëse një person merr me gjilpër, po them jo nga goja, merr gjilpër në trup, antibiotik, ose gjilpëra që janë qetësues, ose mpirës, siç përdoren për dhëmballën, për të mpirë dhëmballën, kjo lloj gjë nuk ta prish agjërimin. Normalisht njeriu në këtë rast i lejohet që të rregullojë dhëmballën ose të shkuli dhëmballën gjatë ditës së Ramazanit, por duhet të ketë parasysh, të ketë kujdes se mos i kaloj domethënë ujë ose gjaku t'i kaloj poshtë domethënë në trup, por duhet ta bështyjë ta nxjerrë atë nga goja. Në këtë lloj forme domethënë i lejohet nëse ai ka kujdes për kësaj gjëje. Domethënë këto janë përgjithësi domethënë ato gjëra për të cilave duhet të ruhet njeriu që agjërimi i tij të saktë. Dhe së fundi është e pëlqyeshme që njeriu ta shpejtojë iftarin edhe ta vonojë sa më shumë syfyrin. Ky është suneti i Profetit sallallahu alajhi wasallam. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Ummeti im do vazhdoj të ngelet në hajër, do ketë hajër të ummetit islam, përderisa ata e vonojnë syfyrin, e vonojnë deri në momentin e fundit. Han syfyr në momentin e fundit, edhe e shpejtojnë iftarin në momentin e parë sa perëndon dielli." Ky është sunet. Prandaj nuk ka më asnjë lloj kuptimi që mbas perëndimit të diellit, që shikohet me syrin e lirë, që njeriu të presi mbas perëndimit të diellit më derisa dikoha sipas asaj thot kalendari me radhë, të gjitha këto nuk janë të sakta, sepse Islami e ka lidhur agjërimin me dy gjëra konkrete të thjeshta që mund të njohë çdo kush, që është hyrja e agimit në lindje, që dallohet me syrin e lirë dhe nuk ka nevojë për llogaritje dhe as për kalendar, deri në momentin kur perëndon dielli, i cili duket me syrin e lirë dhe nuk ka nevojë për llogaritje as për kalendar. Edhe kalendari është shembull konkret, për shkak kalendari mund ta thot për afërsisht sot, që sot hyn akşami për ditën e sotme po flas, në orën 8:10 minuta shembull. Në kohë që në ditën e sotme ai dielli mund të perëndoj në orën 8 ose përpara orës 8, 1 minutë ose 2 minuta para orës 8, gjë domosdoshmë që është diferencë jo e vogël. Edhe kush arsye pse njerëzit duhet ta vonojnë çelën e agjërimit 2 minuta ose 12 minuta pse? Vetëm se thot kalendari nuk ka zgjuar qielli. As nuk na ka urdhëruar profeti sallallahu alajhi wasallam për testë me kalendar, përkundër se ka thënë ne nuk ecim në llogaritje. Edhe vetë ideja e kalendarit se si është përpiluar është gabim. Pse? Sepse një person i cili ndodhet në majën e Dajtit nuk është një person i cili ndodhet në fushën e Tiranës. Nuk kanë fare njësoj. Dielli, për person që ndodhet në majën e Dajtit, perëndon 5 minuta ose më vonë se 5 minuta përpara, domethënë ai që ndodhet poshtë në Tiranë, dielli perëndon përpara atij që ndodhet në majën e Dajtit. Edhe unë këtë gjë kam provu vetë. Bile subhanallahu çuditshme, jo brenda në Tiranë, po edhe në majën e Petrelës. Kam qenë vetë në majën e Petrelës për të shikuar hënën edhe perëndoi dielli. Dhe ka qenë një vëlla tjetër në majën e Dajtit për të shikuar përsëri hënën. Nga ata vëllezër të cilët sot domethënë nuk duan ta shikojnë hënën. Edhe mbasi perëndoi dielli për mua, e mora telefon edhe i thash perëndoi dielli, shikojnë që hënë, më tha për mua nuk ka perënduar dielli akoma. Shiko. Petrela, maja e Dajtit dhe Tirana janë 3 pika që quhen të gjitha Tiranë. Quhen të gjitha Tiranë. Atje Petrela është shumë lart. Megjithatë dielli atje është kishte perënduar,
kurse për majën e Dajt nuk ishte perënduar akoma. Për Tiranën, normalisht ka perënduar përpara majës Petrelës. Dhe kjo tregon më që vendosja e kalendarit në të lloj forme që vendosë një shifër eksakte për gjithë rrethin e Tiranës, shembull, kjo është gabim fatal. Sepse dielli nuk perëndon për gjithë njësoj. Një person që është lart ka mundësi të shikojë diellin disa minuta më mbrapa, sesa një person që ndodhet më poshtë. Dhe ne nuk e kemi për detyrë që agjërimin ton ta lidhim me ata që ndodhen nëpër majat e maleve, sikurse ata që janë nëpër majat e maleve nuk u lejohet që agjërimin e tyre ta lidhin me ata që ndodhen në fushën e Tiranës, sepse çdo kush ka vendin e vet të shikimit, dhe kjo është shumë e thjeshtë për të dalluar me anë të lirë, mbasi dallohet njeriu e çel agjërim kudo që të jetë. Ky është lehtësim për Allahu subhanahu wa taala, kush e pranon lehtësimin e Allahut në të ka hajër, dhe kush e shtrëngon veten e tij, e shtrëngon atij Allahu, edhe kush e shtrëngon vetes së tij, ka shtrënguar Allahu subhanahu wa taala ti dhe më shumë, edhe nuk ka mundësi ai që të fitojë, përkundër gjithmonë deti humbur, ka përcjeni humbur, po që se largohet nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse fitoria vërtet është një njeriu ta lehtësojë aty ku ka lehtësuar Allahu dhe mos tolerojë aty ku nuk ka toleruar Allahu, edhe e çuditshme njerëzve është që ata shtrëngojnë atë që ka lehtësuar Allahu dhe lehtësojnë atë që ka shtrënguar Allahu. Aty ku Allahu ka ndaluar, ata shkojnë në shkelin. Aty ku Allahu ka lehtësuar, ata shkojnë në shtrëngojnë. Allahu subhanahu wa taala ka thënë çeleni, se perëndoi diell, dhe jo do presin. Allahu subhanahu wa taala ka thënë mos e filloni gjë para Ramazanit, ata e fillojnë. Domethënë shkojnë aty ku ka ndaluar Allahu, edhe nuk shkojnë të bëjnë atë që ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Kjo është, domethënë e vërtetë dhe ky është realiteti i shumicës njerëzve. Janë ndërruar peshorët, janë ngatërruar gjërat për shkak të padijes, verbërisë, ndjekjes së dëshirave. Allahu më dhëruar të na forcojë tek e vërteta në